Uj nga Shqipëria apo nga Sagjadha? Është ky titulli i thaqjes së parë të gazetës lokale Korfu Press, e cila i rikthehet përsëri problemit jetik për Korfuzin, por edhe për Lefkadhën, mungesës së ujit të pishëm. Autoritetet në dy ishujt e Jonit Verior janë tepër të shqetësuara për verën e këtij viti, pasi nuk dinë si ta përballojnë problemin më të madh që kërcënon mirëqenien e banorëve dhe rrjedhën e turizmit, furnizimin me ujë, si një problem që ka vite dhe nuk po zgjidhet. Në Korfuz, me iniciativën e guvernatorit të qarkut Janis Trepeklis, në bashkëpunim me kryetarët e bashkive si dhe me ndërhyrje në pushtetin qendror, kërkojnë rrugëzgjidhje me një tubacion nga Greqia kontinentale, ndërsa në Lefkadha, tubacioni ekzistues që furnizon ishullin më shumë pikon se sa sjell ujë. Sipas gazetës greke, organet lokale kanë vjuar kontaktet me zyrtarë të lartë të qeverisë, u thuhet se kanë marrë dritën jeshile për të parë si zgjidhje premtuese marrjen e ujit përmes një tubacioni në Nujor drejt Korfuzit, nga burimet në syrin e kaltër të Shqipërisë. Qeveria greke duket se konsideron këtë projekt si mundësi e bashkëpunimit ndërshtetëror që nuk do të ndikohet nga tensionet ndoshta të përkohshme mes dy vendeve, thekson gazeta. Madje përmendet edhe fakti se zona e jugut të Italisë pritet të furnizohet nga burimet ujore të Gjirokastrës me një projekt që diskutohet kohët e fundit në programe transevropiane të financuara nga qeveria italiane për ndërtimin e një tubacioni në New York 85 km të gjatë me një kosto prej rreth 1 miliard euro. Gjithsesi, organet lokale të prefekturës së Jonit vlerësojnë se përveç projektit të ujit nga syri i kaltër, shohin më të realizueshme shfrytëzimin e burimeve ujore në Thesproti dhe veçanërisht në burimet që ndodhen përballë Korfuzit, në veri të Sajadhës, pranë kufirit greko-shqiptar. Edhe ky vit regjistron rritje të madhe të numrit të turistëve, që ka sjellë rritjen e konsumit, ndaj edhe u bë thirrje e banorëve për përdorim të matur të ujit, sidomos në orët e mesditës, veçanërisht në periudhën kritike të muajve korrik shtator. Mitsotakis i ka thënë po ides për ujë nga syri i kaltër. Në Korfuz, informacionet bëjnë me dije se qarku ka vijuar tashmë kontaktet me zyrtarë të lartë të qeverisë, ndërsa ka marrë dritën jeshile për hetimin e zgjidhjes së importit të ujit nga burimet në syrin e kaltër të Shqipërisë. Megjithatë, vlerësimet e aktorëve të rajonit janë se duket më e realizueshme shfrytëzimi i burimeve ujore në Thesproti, dhe veçanërisht në burimet që ndodhen përballë Korfuzit, në veri të Sagjadha, duke pompuar dhe transportuar ujin. Në fakt mund të ketë bashkëpunim ndërrajonal dhe ndërbashkiak me dhënien e përfitimeve kompensuese nga ana e Korfuzit dhe për zonat nga ku do të merret uji. Informacionet tregojnë se kryebashkiaku Janis Trepeklis ka qenë tashmë në kontakt me zyrtarët e autoritetit helen të kërkimeve gjeologjike dhe minerare për të eksploruar mundësinë e të dyja zgjidhjeve, ndërsa nga këndvështrimi i qeverisë, faktorët përkatës janë pozitiv për të kontribuar në financim, pas anulimit përfundimtar nga kryeministri Kyriakos Mitsotakis për zgjidhjen e digave në veri të Korfuzit.